Kam dëshmitar Zotin që në atë moment fjala më e vogël që shpreh paksa dashuri, do të ishte mjaftueshme për gjithë jetën time për të më bërë një tjetër njeri. Sikur Zoti mërcë tonë të më thoshte një fjalë të vetme, që të më jepte guxim, të më jepte zemër, të më thoshte mirë se erdhe në shtëpi, apo kjo është shtëpia në nëstënde, prandaj do të jetë për herë foleja jote. Të më jepte siguri, vërtet do të më kishte bërë për vete dhe në vend të një sjellje të shtirur, do ta doja me gjithë zemër atë njeri. E ndjeja se edhe nëna ime mërzite nga qëndrimi im i trembur dhe i huaj në dhomë. Hëngrëm të tre së bashku. Burri dukej sikur e donte shumë nënën. Edhe nëna dukej se e donte. Nga biseda me nënën, kuptova se prisnin të vinte motra e Zotit Merston. Dhe sa jo do qëndron të këtu me ne. Mësova se Zoti Merston ishte punëmarrës në Londër dhe se në këtë sipërmarrje ishte ortak së bashku me të motrën. Pas dreke, ullëm në qoshet e oxhakut. Mezi po prisja të gjia një mënyrë e të shkoja pran pegotit. Por nga frika të Zotit të ri të shtëpis, nuk po e gjia dot këtë guxim në vetvete. Ndërkohë, para portës së oborrit u ndal një karrocë. Zoti Merston doli jashtë për të pritur të motrën. Zonjën Merston dhe nëna i shkojnë nga pas. Zonja Merston duke një grua e zymt, ishte zeshkane me flok të zinj. Sjellje dhe zëri ngjasonte të vëllait. Vetullat e trasha afroheshin dhe pothuajse bashkoheshin për mbi hund. Me vete kishte dy sënduk, sipas kapakëve të cilëve ishin ngulur ca gozhda të mëdha, që formonin shkronjat e para të emrit të saj. Paraqja dha karrocierit i nxori nga një kuti e trash metali. Pastaj kutinë vendosin në një çantë të cilën e varte me një zinxhir të rënd në sup, që mbyllej si një grack dhe që i përngjante një burgu. Me disa mirëseerdhe dhe bubulluese, e përcollën drejt sallonit. Aty u prezantuam zyrtarisht dhe u përshëndetëm. Ajo u kthye nga unë dhe tha: "Ky është shytbir kunat?" Pasi mori përgjigjen po, tha: "Nuk para më pëlqejnë djemt, si e voglush." Këtyre fjalët të fisme ju përgjigja si isha mirë dhe se shpresoja që edhe ajo të ishte mirë. Këto fjali kisha thënë aq pa interes, sa që zonja Merston e shpreu mendimin e saj me dy fjalë: "Fëmijë lastuar." Pas këtyre fjalëve të thata, kërkoj që ti tregonin dhomën. Që nga ajo ditë, ajo dhomë do thoshte për mua frikë dhe tortur. Me sa kuptova, ajo do të vendose plotësisht në shtëpinë tonë dhe do të qëndronte këtu për gjithmonë. Shtiu në dorë edhe çelësat e shtëpisë që i mbante ime më. Gjatë ditës i mbante në çantë metalike, ndërsa natën në një stekun e saj. Edhe pse nëna i kërkoi një herë me ndrojtje ata çelësa, nuk i pa më shumë se unë. Karakteristika që i mbante në këmbë të dy motorëve vëlla ishte ashpërsia. Ata ishin si tiranë dhe njerëzit që kishin përreth i detyronin të përuleshin. Ndonjëherë nëna thoshte: "Kjo është shumë e dhimbshme në shtëpinë time." Zoti Merston e pyeste: "Në shtëpinë time the?" Dhe më pas e paralajmëronte: "Clara." Duke qartë se nëna kishte frikë, sepse detyrohej ta sqaronte duke thënë: "Do me thënë, në shtëpinë tonë desha të them." Zonja Merston e friksonte të vëllain duke i thënë se do të largohej nga shtëpia, dhe kështu bëhej shkak që të mërzitej nëna. Më vinte shumë keq që të keq trajtohej kështu nga ata të dy. Shpesh qaja hall me pegotin. Shpesh herë kur ecnim rrugës disa fqinj shikonin nënën dhe vija re se përshpëritnin diçka në vesh të njëra tjetrës. Mbase hapat e nënës sime nuk ishin ata të mëparshmit dhe nuk ishte bukurinë e dikurshme. Kishin vendosur të më çonin në kolegj, sigurisht që ky ishte vendimi Merstonëve dhe nëna ime ishte detyruar ta miratonte. Unë isha detyruar të përgatitesha për mësimet. Mësuesja ime ishte gjoja nëna ime, por Zoti dhe zonja Merston nuk na ndaheshin as për një minutë. Në fakt, ata na jepnin mësim të dyve. Kur jetoja me nënën,
vërtet ishte një fëmijë me dëshirë për të lexuar dhe shkruar. Madje edhe sot, kur shikoj ato gërma të mëdha të rrumbullakta, të parat shkronja që ka mësuar, më çojnë atë ditë të ëmbla. Atë ditë më duket sikur i përcjell në përmend gjatë një rruge me lule të shoqëruar me zërin e ëmbël të nënës time, që nga shkronjat e para e gjerë tek libri i krokodilve. Por sa më pas, mësimet e ngurta të mërstonve më ishin bërë mundimi dhe tortura e përditshme. Mbase për këtë arsye mësimet më bëjnë gjëra që edhe nuk i merja vesh, edhe i kisha si barë në kurriz. Ato e habisnin edhe nënën time të shkret. Prisni, ti kujtoj ato që më ndodhnin pothuajse çdo mëngjes. Pasi hani mëngjesin, merja librat, fletoren dhe tabelen e vogël të zezë dhe zbrisja në salon. Nëna më priste në krye të tavolinës, ndërsa zoti Merston ule në koltuk dhe gjoja lexonte libër, kurse zonja Merston merre me radhitjen e ruazave. Pamja të dyve që qëndronin ashtu më jepte një ndikim aq të keq, sa që ndija se fjalët që i kisha mësuar me një mihalle më iknin nga kujtesa, dhe kush e di se ku më fluturonin. Ja zgjasja nënësime librin e parë, ndoshta ishte një libër gjeografie, gramatike apo historie. Para se t'ja jepja librin, i hidhja edhe një sy pa shpres, pastaj përpiqesha t'i shpjegoja shpejt e shpejt sa i kisha të gjitha në përmend e t'i radhitja si pas radhës, para se të më shueshin nga koka. E ka përceja një fjalë. Zoti Merston ngritë sytë dhe më shikonte. Ka përceja dhe një fjalë tjetër. Këtë herë më shikonte zonja Merston. Përpiqeshe nga e para. Pasi kisha ka përcyrë shumë fjalë, heshtja. Nëse nëna do të kishte guxim, do të më tregonte librin që të shija pakës. Po ja që nuk guxonte të bënte një gjë të tillë. Me një zë të butë ajo më thoshte: "Ah, Devi, Devi dashur." Zoti Merston ndërhynte dhe thoshte: "Të lutem, Clara, duhet të sillesh pak më ashpër me këtë fëmijë dhe të lutem mos thuaj kështu: Ah, Devi, Devi. Po silleni si fëmijë. Njëriu ose e di mësimin ose nuk e di." Këtë herë, në bisedë ndërhynte zonja Merston dhe duke përkrahur të vëllain thoshte: "Nuk e di pra. Kam frikë sa ashtu është." Thoshte i me më: "E shikon, Clara? Jepja prap librin të shkoj e ta mësoj prap." "Po, sigurisht. Edhe unë atë doja të bëja, e dashur Jenny. Eja, Devi, shko provoj edhe një herë tjetër, por mos u shastis më pas." Pjesën e parë, atë që më thoshte nëna, e zbatoj. Nisja ta mësoja mësimin nga e para, por kur vinte radha tek pjesa e dytë, nuk ja dilja do të mban, sepse në kokë më vinin mendimet të tjera dhe nuk përqëndrohesha dot. Ato që lexoja pak më parë i ka përceja. Nënës i dhimbësesha. Ajo skuqej dhe përpiqet t'i thoshte me zë të lehtë ato fjalë që harroja. Zonja Merston që na vëzhgonte i bërtiste nënës me një zë kërcënues: "Clara!" Nëna ime dridhe dhe e friksuar mundoi të buzqeshte. Zoti Merston ngrihej në këmbë, merrte librin dhe ma përplaste në fytyrë. Më gjuante me libër ose më kapte e më nxirrte nga dhoma. Edhe kur mbaronin mësimet, nuk mbaronte gjithçka. Madje këtu fillonte më e keqja. Isha i detyruar të bëja veprimin e shumëzimit, të cilin edhe sot kur e kujtoj më frikson. Kjo ishte shpikja zotit Merston. Deri në kohën kur hanim bukë, luftoja me këto llogaritje, por prapse prap nuk ja dilja mban. Kjo përpjekje vazhdonte deri në orarin e drekës. Përpara më vinin një fetë me bukë dhe një copë djath. E ndërsa gjatë ditës, vuaja dënimin. Edhe tani më duket sikur ato mësime kaluan për herë ashtu. Rallë herë më jepnin leje të dilja dhe të luaja me shokët. Si pas Merstonve, të gjithë fëmijët ishin si gjerprin të vegjel, të cilët kërkonin të helmonin njëri tjetrin.
Si një rezultati natyrshëm në krye të 6 muajve të kësaj kure që më aplikohej, u shndërrova në një fëmijë të rivarur, të hutuar, të mësuar të nështrohej dhe të mbyllur për brenda. Në këtë rezultat kishte pjesën e vet edhe lartësia mes meje dhe nënësime. Lartësi që rritej çdo ditë. Gjersa u bëm si dy të huaj. Me sa mbaj mend ishte pikërisht një ndodhi e cila më shpëtoi nga gjumi dhe përtacia kulmore. Kjo ndodhi kështu. Lart në një dhomë të vogël ku nuk shkonte askush, kishte ca libra që i kishin ngelur nga babai. Ajo dhomë ishte ngjitur me dhomën time. Prandaj dhe unë hyja dhe dilja rehat. Aty gjendeshin libra që më ushqyen imagjinatën, më bën shok të pandar, dhe mbase më mbanin të gjallë shpresën për t'ja mbathur dhe shpëtuar që andej. Madje edhe tani zbavitëm ata libra me 1001 aventura. Kur e mendoj veten ato vise të largta, herë në rolin e kapitenit që mundohet të mos i lejoj piratët t'ja grabisin anijen, e herë në vënd të atyre herojnve që ka përcenin gjitha to peripeci. U bëra kapiteni që me librin e gramatikës e latinishtes, mundesha me mërcëtonet. Pune madhe, unë isha një kapiteni ndershëm, madje një hero. Një mëngjes kur zbrita në salon me librat në dorë, e gjitha nën të mërzitur. Zonja Merston ishte ullur dhe kishte një pamje serioze. Ndërsa zoti Merston, polithë në fundin një shkopi, një fije spango. Kur unë hyra brënda, a i nisi të ngrinë të përpjet shkopin dhe të atun të në ajer. Shiko, Klara, ku shë di sa her jam raur me një kamzhik të tilë. Thaj, dhe më pas më këthuje mua. David, sot do t'jesh më i kujdesshëm se çdo her tjetër. E tundi sëri shkopin dhe kur mbaroj përgatitjen, e vendosi pran vetës. Pastaj me një qëndrim të ashpër, mori librin në dorë. Sa rrugë të mirë kishte gjetur për të më kthjelluar trurin. Ato që kisha mësuar më fshin fare nga kujtesa. U mundova shumë që të mos i lija të më iknin, por ja që jam bathën një nga një. Bëm një fillim të keq, e më pas, gjithçka sa vinte përkeqësohej. Nënësime i rridhnin lotët roke. Klara, e parë lajmëroj sërish në nëntime, ma të zërin e ti plot kërcënim. Më duket se nuk jam mirë, për shpëritja jo. Zoti Merston u ngrit mori shkopin dhe pasi shkeli syrën së motrës tha. Vërtet e dashur Jenny, nuk mund të presim që Klara t'i rezistoj shqetësimit të sotëm, shkaktar i të cilit u bë Davidi. Kjo atë i kalon fuqinë e Klarës. Në fakt, Klara është bërë më e fortë, më e pjekur, por nuk mund të presim kaj shumë nga jo. David, tani do të ngjitemi lart me ty birë. Teksa i më shpinte lart, nëna u hodh drejt nesh. Por Jenny nuk e lejoj duke i thënë: Klara, je vërtet shumë budallaqe. Atëherë parë se nëna ime i mbylli veshët me duar dhe nisi të qante. Nga dal, zoti Merston më shpuri në dhomën time, duke qartë se kënaqe nga kjo. Sa po hynë brënda, me njëherë më futi kokën poshtë koltukut. Zoti Merston, zotri, ju lutem, mos më rrini. Nuk mund ta them mësimin kur ju kam pranë ju dhe zonjën Merston. Vërtet, nuk mund ta bëj. Ashtu, David? Pa provoje këtë njëherë, e pastaj shohim. Ma shtrëngoj fort kokën si me një pres dhe nisi të më rrihte. Se si e bëra nuk e di, por ja kafshova sa munda dorën me të cilën më mbante. Kur e kujtoj atë dit, edhe sot më kërcasin dhëmbët. Atë dit më rrau sa s'më mbyti. Në shkallë dëgjova zhurma dhe të folura. Veshët më zuna dhe klithmat e nënës dhe të pegotit. Kur ai iku dhe kyçi derën, përplitesha për dhe mes mlefit dhe gjakut që më rrihte të rëke. Gjatë 5 ditëve që zgjati dënimi, mendoja për fundin tim, sa duke qarë e sa duke fjetur. Si kur të mund të rrinim një herë kokë më kokë me nënën, do të alia vetën në kratë e saj, dhe do t'i lutesha të më falte. Por se sytë nuk më zinin tjetër vetëse Jenny Merston.
edhe ajo sillej me mua si me një budalla dhe bënte rolin e gardianit. Kur rallë herë më zbrisnin poshtë për të ngrënë, nëna nuk guxonte të më afrohej. Ata përpiqeshin me sa mundeshin që ta mbanin larg meje. Edward Murdstone ktheu kokën me një anë që të mos më lindet ta shihe nënën dhe vura re se dorën e kishte të lidhur me fasho. Në fund të 5 ditëve, që mu duken shumë të gjata, kur mendoja se si kishte rrjedhur gjithçka në botë përveç meje, gjithçka më ishte ngulitur aq mirë në kujtesë, sa që për mua nuk kishin kaluar 5 ditë, por vite të tëra. Natën e fundit të dënimit dhe të burgimit tim, dëgjova fishklimën e lehtë të pegotit, e cila më thëriste pas derës së kyçur. Kishte ardhur fshehur azi. Si është nëna Pegoti? Nuk është mërzitur me mua, apo jo? Sigurisht që jo. Ishte një situatë shumë e dhimbshme. Ajo më tha se të nesër më do të më çoni në një shkollë në afërsi të Londrës dhe nuk pushoi së thoni se më donte shumë. Nuk la pashtuar se do të kujdesej për nënën time të shkret më shumë se më parë. Me një dashuri të madhe, dërguam të puthura nga vrima e Chelsea-t. Të nesërmë në mëngjes, si gjithmonë, u duk në derë Jenny Murdstone dhe më bëri të ditur se do të shkoja të jetoja në konviktin e shkollës. Kur zbrita për të ngrënë mëngjes, nëna më duk shumë e zbehur, sytë i kishte të skuqur. Më njëherë shkova pranë saj, u hodha në qafë dhe u luta të më falte. Ah, Devi im i dashur, pse i mërzit njerëzit e tu të dashur? Të lutem, po fëmi mbar. Të kam falur, por më plagoset zemra nga veset e tua, Devi. Me sa duket, e kishim bërë edhe nënën time të besonte që isha një fëmi i keq. Edhe ajo vetë po mërzite nga kjo dhe jo nga fakti që po largohesha nga shtëpia. Mëngjesi u bë për mua si helm. Në shikimet plot kërcënime të zonjës Murdstone, me ziu përshëndeta me nënën, edhe nisa udhën sërish në karrocën me atë kalin misterios. Nuk kishim bërë as gjysmë kilometër rrugë, kur shamia ishte bërë qullë. Për një herë karrocieri zoti Barkis, rënk, e ndaloi karrocën. Kur hodha sytë për jashta për të parë se ç'kishte ndodhur, u habita kur sytë më zunë Pegotin, e cila doli nga një hendek dhe hipi në karrocë. Më shtrëngoi fort në gjoks, pa thënë asnjë fjalë, më puthte fort. Nxori nga krahërori një qese letre me ëmbëlsira dhe ma futi në xhep. Përsëri pa më thënë asnjë fjalë, më shtrëngoi në dorë një kulet të vogël. Pastaj zbriti nga karroca dhe iku me vrap. Nuk më kishin ngelur më lot në sy. Prandaj mendova se nuk kishte më dobi të qaja. A nuk bënin kështu dhe kapitenët, që u harrova dhe emrat e anijeve të mëdha, të oqeaneve pa fund e të paanë, të cilët nuk qanin edhe në situatat më të vështira? Tani fillova të hedh një sy kuletës që kisha në dorë. Ishte një kuletë prej lëkure të trash, po ç'të shoh? Brënda shkëlqenin tre shilinga të Pegotit. Sigurisht që kjo për mua ishte si një fest, por dhurata më e bukur për mua ishte një kartë monedh si për së cilës nëna ime kishte shkruar: David me dashuri. U prej kaj shumë sa që u ktheva prap shamis që mbaja në duar. Pas një farë kohë udhtimi më kishte zënë gjumi me këto gjëra në duar. Deri sa mbërritëm në Yarmouth, herë flija e herë zgjohesha. Ndonjëherë bisedoni me karrocierin Barkis. Ai më pyeste për Pegotin dhe donte të dinte rreth saj. Ndërkohë, ati i shpëtoi goja dhe më tregoi për propozimin për martesë që i kishte bërë Pegotit dhe më kërkoj që të merja vesh përgjigjen e Pegotit në përmjet një letre. Ndjeva se isha ende i lodhur dhe ashtu më zuri përsëri gjumi. Deri sa më rritëm në Yarmouth, kisha fjetur si qëngj.
kur ndaluan para derës së Hanit, Jermuthi mu duk një vend krejt i huaj. Aty e humba gjithë shpresën për të takuar me Zotin Pegoti, apo ndonjërin nga kushërinjt. Madje, edhe me Milin e vogël. Ndërkohë që karroca jonë që ndronte në obor, u hap një dritare dhe një grua që pa nga ne thiri. Ju jeni zotëria i vogël që vini nga Blunderstone? Po, zonjë. Si quheni? Copperfield, zonjë. Duhet të jetë ndonjë keq kuptim, shtoi gruaja. Nuk është porositur ushqim për dikë me një emër të tillë. Mos është Murdstone? Meqense ju qenkeni zoti Murdstone, pse nuk e thani këtë që në fillim? Tha gruaja. I shpjegova gruas ngjarën e vërtet. Ajo thiri një çirak dhe i tha: William, tregoj zotëri sallonin e ngrënjes. Një djalë erdhi me vrap nga kuzhina. Mbas ai u habi që e thirrën vetëm për mua. Mos ollën bërxoll dhe gjell me perime, si dhe një sër gjellësh të tjera. Por unë nuk isha në gjendje të haja asgjë nga ato. Djaloshi shërbyes u ul dhe i përlau në vendin tim me njëherë të gjitha. Por të them të drejtën, mu duke çuditshme që pasi u tall me oreksin tim për të dukur më e besueshme, e fshiu mirë e mirë tavolinën. Pas dreke, andej nga ora 3, unë isëm sërish nga Jermuthi. Të nesërme në mëngjes rreth orës 8 më rritëm në Londër. Rrugës hoqja të zite u lirit sa më të ftohtët, sa më udhëtarët e tjerë. Mirë që hymë në një hanë në afërsi të Whitechapelit. Emri hanit ishte Demi i kaltër, apo diçka e tillë, nuk më kujtohet mirë, por ama ishte një gjë me e kaltër. Shërbëtori që zbriti poshtë, na foli ndërsa vinte drejt derës së sallonit. A ka ndonjë që pret një dalosh me emrin Murdstone, që ka ardhur nga Blunderstone? Nuk dha askush përgjigje. Ju lutem provojni një herë me emrin Copperfield, i thash mes dëshpërimit. A ka njëri që prej të uthtar të ri që vjen nga Blunderstone, i regjistruar me emrin Murdstone, por që përdor emrin Copperfield? Pyeti sërish ai. Por jo, asnjëri nuk u përgjigj. Zbrita nga karroca i pisët dhe me kokën gjithë pluhur, e ndjeva veten më të vërtmuar se Robinson Crusoe në ishullin e shkret. Kërkova një vend për t'u strehuar dhe ula sipër një kutije. Teksa vështroja pakot, librat, trurin, ma pushtua një mi e një mendime të zymta. Po si kur t'mos vinte një rit më merte, përsa ko mund t'ria aty? Çfarë të ndodhte kur t'mbaron një 7 shilinga që kisha në gjep? Do t'a kaloja natën në depon plot me plaçka dhe në mëngjes, do t'a laja fytyrën me ujin e mbledhur në tullumbat në obor? Apo do dilja që këtu dhe do t'i kaloja ditët duke pritur sa të më thërrisnin prap? Po sikur kjo të ishte një loj, ose Edward Murdstone ta kishte kurdisur këtë punë për të shpëtuar prej meje? Atëherë dhe ç'do të bëja unë? Edhe sikur të më lejonin të qëndroja aty gjerë sa të më mbaronin 7 shilingat, nuk mund të rria e të ngordhja urie. Kjo nuk do të bënte figurë të mirë edhe për imazhin dhe klientelën. Për më tepër, nuk mund të detyroja pronarët e hanit të kaltër, aku ta diun se çfarë do të paguani shpenzimet e varrimit. Po të nisesha për të shkuar pranë nënës, si do ta gjeja rrugën? Për më tepër, si mund guxoja të eca në këmbë gjer atje? Edhe sikur t'ia dilja mban, ku mund të gjeja që të më priste mirë përveç Pegotit? E duke më fluturuar në mendje me qindra mendime të zymta, fytyra më skuqe nga frika dhe emocioni, dhe gjunjët më dridheshin. Ndërsa gjendja ime ishte aq e vajtueshme, pash një burrë që hyri brenda dhe i përshpëriti diçka në vesh shërbëtorit. Ai më kapi e më zbriti nga vendi ku isha ulur. Dhe si të isha mall, më mori e më shtiu drejt burrit që sapo erdhi. Teksa po dilnim nga salloni i pritjes së bashku me shokun e ri,
me bisht të syrit, munda t'ja shoh fytyrën. A ishte njëri i that me lëkur të verdh, faqit i kishte të varura, fytyrën e kishte të zez, po thuajse si zoti Merston. Por ngjeshmëria mes tyre ishte vetëm kaq, sepse favoritet i kishte të prera drejt. Edhe flokët nuk i shkëlqenin, por ishin të thatë dhe të pajetë. Kishte një pamje të ngurtë dhe mbante një kostum të zi. Ju jeni nxënësiri, apo jo? Po, zotri. Në fakt, mendoja se ishte ashtu. Unë jam një nga mësuesit e shkollës Salem. E përshëndeta me kokë, por e pata shumë frikë. Kisha shumë trup të flisja me një nga mësuesit e shkollës së Salemit për një gjë të thjeshtë si sënduku im. Vetëm kur dola në oborr gjeta guximin për këtë. Me zor arrita t'i them se më vonë mund të më nevojitet sënduku. U kthyen prapa. Zoti Meli i tha punojësit të çonte një karrocer për të marrë sëndukun. Zotri, vallë kemi ende shumë rrugë për të bërë. Deri në afërsi të Blackheadit. A është shumë larg, zotri? Nuk është shumë afër. Rreth 10 kilometra larg, por do të shkojmë me karrocë. Isha aq i lodhur saqë 10 kilometra rrugë më dukeshin vdekje. Më në fund i thash se nuk kisha ngrënë që një ditë më parë dhe nëse më lejonte të blija diçka për të ngrënë. Ai u tregua zemërmirë dhe më tha: Mirë. Madje tha se mund të hani mëngjes në shtëpinë e një të njohuri që banonte aty pranë. Hëngrë mëngjes një shtëpi ku jetonin së bashku ca plaka dhe që ngjante një vendi të varfrish. Fjeta pak edhe aty. Pastaj hipëm në karrocën e udhëtimit dhe morëm rrugën drejt shkollës. Më në fund, karroca ndaloi. Mbërritëm në vend. Pas një ecje të shkurtër mbërritëm për para derës së një ndërtese me oborr të madh, e rrethuar me një mur me tulla. Në derë kishte një tabel ku shkruaj Shkolla e Salemit. Kur trokitëm në derë, në dritaren me hekura, u duk fytyra një burri të shëndosh. Nuk kaloj shumë, edhe parë sa jo fytyr, i përkisë një burri me qaftë të trash, me këmbë druri, dhe me flokë të prerë shkurt. Burri me këmbë druri më pa nga koka gjerë të këmbët. Nga që nuk e kisha shtatin shumë të gjatë, nuk zgjati shumë dhe kjo puna vëshgimit. Pasi na futi brenda, burri nxori çelsin nga dryni. Konvikti i Salemit ishte një godinë ndërtuar nga të katër anët me tulla. Shkolla ishte krejt e boshatisur dhe zhytur në një qetësi të plotë. I thash zotit Mel se mendoja që nxënësit do të ishin në ndonjë shëtitje, por ai u habit nga fjalët e mia dhe pohoi se ashtu ishte vërtet. Drejtori i shkollës, zoti Krikël, shtoi se gruaja dhe bija ishin në pushime buzdetit. Ai më tha se ishte një dënim për mua që më solli në kohë pushimesh në shkollë, si rjedhoi e sjelljes time të keqe. Të gjitha këto, zoti Mel mi shpjegoj gjatë rrugës. Zoti Mel më dërgoj në klasë. Kjo ishte klasa më e pisët, më e tmerrshme, më e varfër që kam parë në jetën time. Nisa ta studioja, vëzhgoja, ishte një dhomë e gjatë. Brënda ndodheshin të radhitura tre banka. Rreth e rotu, kishte copra fletoresh të grisura. Dhoma mbante një erë të keqe. Edhe sikur kjo klasë të mos kishte fare tavan, dhe gjatë gjithë vitit të binte mbi të boj si shi, brëndia saj nuk do të mbushej më ai shumë boj. Kur zoti Mel shkoj të qonte për i parim një palë qizme të vogla dhe më la vetëm në klas, fillova të shëtis lartë e poshtë. Në qoshen tjetër të dhomës, mbi njërën nga bankat e radhitura,
syt më zu një tabel, në të cilën shkruhej me shkronja të mëdha: Kujdes, kafshon. U hodha shpejt si për bankës duke pandehur se në bank kishte një qen të madh. Rrotullova syt i friksuar, por nuk arrita ta shoh qenin. Kur zoti Mel hyri brenda, unë isha ende në kërkim të qenit. Më pyeti se çfarë po bëja. Më falni zotri, por po kërkoj qenin. Qenin? Çfarë qeni? O pra, u dashka të kini kujdes nga kafsha. Qeni, kafshoka zotri. Jo, Copperfield, ai nuk është qen, por një fëmijë i vogël. Sipas urdhrit që ka marrë këtë tabel, duhet ta varë në shpinën tuaj. Nuk doja të bëja një fillim të këtill, por jam i detyruar ta bëj. Si një dëshmi turpi, e varja të tabel në kurrizin tim, si të ishte çantë shpine. E ndjeva veten shumë të pushtruar. Zbritëm poshtë me zotin Mel, që këtej tutje, ku do që të shkoja, do të mbaje në shpina të tabel. Nuk di si t'ju a shpjegoj sa gjë e turpshme ishte për mua, televizja me të mbi shpin. Më dukej se edhe sikur të tjerët mos kishin mundësi të më shikonin e lexonin. Ai burri pa mëshirëshëm me këmbë druri, sikur u hidhte kripe piper dhimbjeve të mia. Sa po vërente se mbështesja shpinën pas ndonjë pema apo muri, më shikonte nga dritarja dhomës së vet. Hey, Copperfield, mos e fshi atë shkrim, për ndryshe do dënohesh. Shpesh mendoja se si do talleshin nxënësit me tabelën që mbaja mbi supe, kur të ktheheshin nga pushimet. Jeta që rrihte dhe afrimi fundit të pushimeve më mërziste shumë. Çdo ditë isha i detyruar të bëja detyrat e pafund që më jepte zoti Mel. Shqyrë që nuk ishin aty mërt stonët dhe Adilja mban kollaj. Para dhe pas orëve të mësimit, shëtise në përkopsh në mbikqyre në ati burrit me këmdruri, që quaj Tangsby. Hanin bukë së bashku me zotin Mel. Pastaj mësoja dhe pak deri në orën e çajit. Ishte një burrë që nuk parafliste shumë. E në fakt, ashtu në heshtje i bënim shoqëri njëri tjetrit. Kishte kaluar një muaj dhe një ditë prej ditësh, zoti Mel më tha sa të mbrëmje do të kthehej zoti Krikël. Pas i pim çajin, mora vesh për ardhin e ti. Para se të vinte ora për të fjetur, burri me këmbë druri më urdhëroi t'i dilja përpara. Zoti Krikël rrinte nga një dhomë e rehatshme së bashku me gruan dhe të bijen. Do me thënë, ky është djaloshi që skërmit dhëmbët, ha? Pa ktheheni një herë shpinën? Burri me këmbë druri më ktheu nga Krikëlli në mënyrë që ai të shikonte tabelën dhe shkoi e ul pranë tij. Zoti Krikëll kishte një fytyrë të nevrikosur dhe sy të futur si në gropa. Në majtë të kokës nuk i kishte ngelur fije floku. Karakteristika që më bëri më shumë përshtypje ishte zëri i tij i mekur e që dilte si një fishkëllim. Nga mundimi që kishte kur fliste, apo nga që nuk e ka përdinte dot këtë të mejtë të ti, nuk e di, por sa herë që fillon të fliste, fytyra i merte një pamje edhe më të frikshme, dhe më në bal i frye një damar. Raporti pozitiv që u dha në lidhje me mua, si kur e mërzitit sa. Ndërsa e shoqja dhe vajza dukeshin të qeta, duke bërë me shenjë zoti Krikël, më thiri pran vetës dhe në të njëjtin qast, mu afrua pran veshit. Pa eja këtu? Pa ta knajsin të njëja njerë kun tënd. Është një burri nderuar dhe me karakter. E njohim mirë njëri tjetrin. Po ti, nuk më nje mua? Kush jam unë? Akoma nuk e di, zotri. Do me thënë nuk e di, a? Do ta mëso shpejt. Do ta mëso shpejt. Më vonë, mësova se me zërin ulëritës të këtij burri, u përktheheshin fëmijëve fjalët e ashpra të zotit Krikël. Thuaj se po vdisja nga frika.
aq shumë ma kishte tërhequr veshin, sa që për pak po më merrte flak. Pastaj duke vazhduar të ma tërhiqte veshin, hungriti. Të të them se kush jam unë, ha? Kur them se do të bëj diçka, e bëj me dojmos. E bëj me dojmos. Përsëriti burri me këmbë druri. Kur të them të varet, varet. Kur them të pritet, pritet. Të njëjtat fjalë u lëriti burri me këmbë druri. Merreni, tha më në fund zoti Krikull. Me të urdhëruar të më nxirrni jashtë, ju gëzova pa mas. Zonja Krikull dhe e bia u mërzitën për gjendjen time. Para se të dilnim, kisha për të bërë një kërkesë shumë të rëndësishme.